Prokuroria e përgjithshme ka kërkuar dënimin me një vit burg për ish-ministrin e arsimit, Myqerem Tafaj, A i për shpërdorim dhe tyre pasi si pas prokuroris në kundërshtime ligjin ka lejuar certifikimin e disa degve në ishë universitetin privat vitrina. Dëmi shkaktuar studentve me këtë vendim për logaritet rreth 1 milion euro. Të dënat kanë të reguar se 1.800 student kanë marrë diploma të cilat nuk janë të vlefshme. Prokuroria argumentoj se është provuar që kshilja akreditimit për anministri sarsimit ka kundërshtuar kërkesën e ishë universitetit vitrina për të hapur fakultetet të reja. Si pas këti kshili, kjo univers e këtyre fakulteteve. Ky kundërshtimi është dërguar edhe ish ministri Tafaj, por si pas prokuroris, a i nuk ka marrë parasyshe raportin e përgatitur, ga kshilli akreditimit dhe ka firmosur hapjen e digve të reja. Në seancën e ardhshme, avokatët pritë të ledzojnë mbrojtjen dhe gjukata e lartë të marrë vendimin.